flas nga ana juridike, besoj me jurist kuptoj mirë, s'mund dalim jashtë objektit, edhe në gjykatë kur vete për civile, thot gjyqtari, proceduralisht thot ku vete. Edhe ku vendi, ne kemi vajtën ku vend me një objekt i cili është miratuar. Doni në nëpresin, i shkojmë të ku vendi tjetër, e të shkojmë nga 2000, ku di unë, nga qikon e zogut. Ska problem. Problematika është qa ka firmosu dhe votur kuvendin. Ne nuk jemi, nuk i vendosim ne jashtë objektit ose për zgjeruar objektin o për të ashtuar objektin. Sepse nuk e ka ngrit ky komision. Ky komision pavarësisht e shgrit vetë nga kuvendin edhe objektin e e kam ponuar vendimi kuvendit. Nuk e se kemi vendosu ne këtu mas i mimru nga kuvendin objektin. E kanë 120 deputet që kanë vendosur për objektin rrimtarist i komisioni. Kaq. Po ta këshim vendosur, ne hajtë se po ndryshojmë, po zgjasim në gjithë. Ne për dy kontrate koncesionare, hajtë zgjasim. Ne të qojmë që nga kohë e zogut, ju i hapë një 4 kontrate koncesionare, shikojmë ato tjera që tha dhe Zoti Vasili, gjithë që janë catering, kontratë, gjithë, s'ka asë dhe problemi për ne. Por ama, të gjithë jemi të bindur, të pak të njërisët që jemi jashtë këti objektin, që është të da bëjmë, do të bëjmë një kërkesë kuvendit për këtë. Nuk e vendosim do të ne këtu, se a edhem vot, po se vendosim ne, se dhe kuvendit, kur bëjmë relacionin, për sëtë në edhe poshtë, të jo keni dalë jashtë objektin për mëtarisë, relacionin për sëtaj, pi langun, ma e përka ush për fara, lure djeli. Pra, ideja është, si jurista, a na e ka imponur kuvendit objektin? Ti drejtojmë kuvendin për të zgjeruar. Ne nuk kemi takrin dhe forcën e gjithë kuvendit Republikës Shqipërisë për të imponuar qoftë dhe vetes zgjerimin e objektive imitarisë kontratave koncesionare. Siç u imponuan dy, ra dakord, se dhe mbledhja e kryetarëve nuk disponon prapë kuvendin me vendim. Ata thjesht testojnë siç u takut ju sot, bëjmë dakord, ulim retorikën, ulim gjuhën, nda njëri tjetrit, kaq ka tagër dhe kryesia vogër, ose është ajo kryetar. Pjesa tjetër vendos kuvendi i Republikës së Shqipërisë, ndaj që unë të them që shikojnë edhe njëherë tjetër kërkesën, sepse edhe në qovë se do të donin të binim dakord, ne prapë do bëni një lapsus të math, edhe juridik, nuk shkon, logikisht nuk shkon, që të bëhet një kërkesë e tillë, se nuk dalim në kryerën fund fare. Kaq kisha, faleminderit.